Fredi Beleri i është refuzuar ditën e djeshme nga Komisioni Qendror i Zgjedhjeve kandidimi për kryetar të Bashkisë së Himarës në zgjedhjet e 30 qershorit 2019, pasi ai ka rezultuar të ishte subjekti ligjit të dekriminalizimit. Fredi Beleri, kandidati pavarur për Bashkinë e Himarës, rezulton të jetë i dënuar me burg, por dhe pse dënimi është i hershëm, penalizimi ndaj tij erdhi pasi Beleri nuk ka përfunduar periudhën e ndalimit ose rehabilitimit. Ditën e sotme ministri i Jashtëm Greqisë ka në një reagim thotë se vendimi i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve nuk ka bazë ligjore. Vendimi i Komisionit Qendror të Zgjedhjeve në Shqipëri për të mos lejuar kandidimin e zotit Beleri është e përshqetësues. Me sa jemi në dini, deri më tani ky vendim nuk ka bazë ligjore. Jemi duke ndjekur zhvillime dhe jemi të gatshëm të ndihmojmë përfaqësuesit e minoritetit. Periudha e rehabilitimit të 10 viteve është përcaktuar dhe i përfunduar një muaj pas zgjedhjeve lokale. Zgjedhjet janë në qershor dhe Beleri është brenda periudhës së ndalimit, për të cilën e përfundon në fund të muajit korrik. Thënë më thjesht, nëse data e zgjedhjeve do të ishte pas muajit korrik, Fredi Beleri do të pranoi dhe do të paraqitej si kandidat i rehabilituar nga dënimi i marrë, sikurse është ligji i dekriminalizimit që parashikon. Fredi Beleri është një emër i njohur, pasi është njëri nga antarët e komandos ekstremiste të masakrës së Peshkopisë, së ndodhur në datën 10 prill të vitit 1994 në qytetin e Gjirokastrës.